problemet e Saudis të këne përbortën si mollë shërë mes besimtarë, mi për edhe njëtën ku më herët në politikanë në thashtë një shkonin në Arabi, s'keni shkallip në këtu. Thashtë edhe problemet tjera të ne, po shkaktojnë që njërën tjetërin me anatemos shpesh herë, për shkakt një problemi caktum që ndodhë në tokat Arabë atje. Faktisht, është mëse e sakë shpesh herë, një problem që ndodhë jashta trevave tona bot shkas për zënka mes njerëzve dhe gropimin e istikamave dhe ashpërsimin e konfliktit. Fillimisht mund them se kjo është mungesë kuptimit të realitetit në cilin gjendemi na, është mos ndjekje udhëzimeve të dietarëve eminent musliman, është pavësi për të ndryshuar identitetin e tij personal, familjar, lokal. Dhe zakonisht njëtë kur nuk kam projekte konkrete të angazhimit dhe të punës, i ikin pasaj edhe mirë me problemet huja. Problemet e lindjes mesme, e Saudis apo shteteve tjera, janë probleme që ka kush i zgjedh atje. Qofshin pushtetarët, qofshin dietarët, qofshin aktivistët organizuar në format të ndryshme. Dhe fundi fundit e mira dhe keqja e tyre fenomeneve dhe kulive u kthehet atyre. Dhe mbi gjithë këtë, domthonë është një zot i cili do të gjykon mas drejti mbi të gjithë. Dhe drejtësia e tij është ajo që nëse dikush e meriton mëshirën e mëshiron, nëse dikush e meriton ndëshkimin e ndëshkon. Nëse na mendojmë se ka merituar ndëshkimin, nuk ka kush ndëshkon më ashpër se Zoti. Nëse na mendojmë se mëshiron, nuk ka kush mëshiron më mirë se Zoti, më drejt se Zoti. Kështu që sidoqoftë me lojë Zoti të shkëpun më mirë se na ta bëjmë tash temë domthon e debateve edhe zënkave edhe mos marrveshjeve mes nesh edhe faktisht thellimin e hendeqeve dhe përçarjeve domthon mes muslimanëve. Në anë tjetër thjesht edhe politika fatkesisht i përdor domthon problemet e lindjes mesme si shkas për të tentuar kriju një lloj presioni psiqik ndaj fetarëve, kuptimin që ju sjeni për shtatë që për një jetë moderne këtu te nën Kosovë, shkoni në Arabi. Edhe pse kur ata vetë domthon kanë nevojë me kriju raporte të komode ose normale me shtetet caktuara të lindjes mesme të Arabisë, shkojnë. Për shembull, kështu është rasti i vizitës së ministrit punëve të jashtme, ish kryeministit të Kosovës në Saudi me rastin e vdekjes mes Saudisë. Don ai vet ban me shkuë, gjë që ka nevojë, edhe të kërkojnë domthon njohje të Kosovës edhe marrëveshje bilaterale, financim projekteve. Kënena, për shembull, nëse dikush mundot jetë fetar, dhe më dhonë, atë sa ka qenë baba i tjesë, gjyshi i tjesë, gjyshi i ti, e përdorë, dhe më dhonë, termin ikni në Arabi, se nuk jeni ju për këtu, se Kosovë është shtetë modern, laik, e ju jeni të përshaqen për me jetu në shtetinat e Arabi si beduin. Në tash, ata që më në akuzin, për shkënë ma shpesh se të në senatin, ma se për cënë Arabi e kanë qëlimin, a për në Dubai, apo ku, adhe se që është këtine Dubai, që ata flasin se është pjesë e Arabisë, është domthonë prej qendrave më atraktive turistike në botë. Nuk ka njerëj i famshëm botënor, i pasur botënor që nuk shon bilim edhe këta politikanët tonë dhe vë figurat tonë domthonë kur den tregohen se janë kënaqur, domthonë tregojnë se si e kanë përjetuar pushimin veror midis dimrit në Dubai, domthonë në detet ose brigjet e deteve domthonë gjirit arab atje. Dhe faktisht derse kjo është thjesht orvati për të ofenduar në nënshmu, për të bo presion psiqik, për të insistu në tretje në qëqitit tona dhe për të praktis në modon parimet e shenjit në mbitë cëtë aj e ndërton bëtë kuptimin e vetë bjetën dhe mbitë cëtë bëtë kuptim mundohet të shërben vendit në modon edhe popën e vetë. Dhe të regojnë thjesht, të regojnë sikur se grupin të grupin e parë dhe grupin e vitë, të regojnë të modon munges të zemërgjërsis edhe asoj që zakonisht trumpetohet për te, liri i shpreje, liri i mendimi, diversitet dhe dobi nga diversiteti. Në mëna ta fatkesisht, alo, janë në më thonë një mendësor, edhe gjdo mendim ndryshe që nuk përputhet në asnjë gjë me formën e të menduarit e ti, duhet të linqohet edhe duhet të zhbëhet me gjdo kusht. Në më thonë pa marrë parasysh, kurse ishte edhe muhabeti që xhamia duhet të kontrollohen, ligjërat duhet të kontrollohen, nëse s'kemi mundësi me ligje me shpatë. Edhe pse ai akuzon shpatën si element i fesë, për të përhap, do të përhap përdor shpatën për të eliminu tjetër, në më dhonë me shpe mendimin e vetë. Në më dhonë, ti që më akuzon mu, bubosh, ma jashmë për se une. Edhe këta
që i akuzojnë muslimanët domethënë për të ngushtë ose për të që janë një mendët, të një mendësisë, ata bëhen edhe më të ashpër, më të egër se këta, duke i artikuluar këtë formë domethënë mendimet edhe opinionet e tyre.